Në kabinetin e kryetarit të komunës së Ulqinit u bë prezantimi i valorizimit të lokalitetit të Mavrianit. Në këtë lokalitet, kompania planifikuese ING Invest nga Podgorica ka paraparë ndërtimin e një kompleksi të madh turistik. Kryetari Nrekiq tha se materiali filmik për projektin e Mavrianit do të ofrohet shtëpive televizive brenda dhe jashtë vendit, si dhe do të prezantohet në panajiret ndërkombëtare të investimeve. E dim që Ulqini dhe turizmi në Ulqin është numër 1 dhe i cili garanton një zhvillim të qëndrueshëm të ekonomik, duke siguruar punësim, nxitje të ndërmarrjeve të vogla të mëdha, me shumë të ardhura e me shumë mirëqenie për qytetin tonë. Për pushtetin aktual, koalicionin qeverisë, turizmi mbetet deg e rëndësishme ekonomike. Madje do të tregoj lidhje me valorizimin e këtij Mavrianit, është e parapam aty një kompleks, një resort të ashtu quajtur, ashtu e kemi quajtur na Mavrian, ku janë të parapame rreth 6.600 e sa mijë metra katror. Dhe më thonë 490.000 janë kështu, mirë po edhe një pjesë bregdetare ishtë 20.000, kështu që bëhet dikon rreth 630.000 metër katror. Mundësia e ndërtimit është rreth 175 metër katror, dhe më thonë ko është parapa me 3 hotele, një hotel me kazino, me 5 hyje, edhe ta bungaloat cilat i kajnë rreth janë rreth 104, mirë po ku aty mund të vendosen rreth 420 persona. Përveç asaj, në këtë resort është e parapame që të kenë 2195 kapacitetet të vendosjes, dhe më thonë të kenë rreth 4.000 dhe 5.000 kreveta. Tentimi i komunës së Ulqinit është që ta valorizojnë këtë pjesë me këtë prezantim dhe është ka këtë maket, këtë projekt ideore ka bërë një film prej Podgoricës, ING Projekt, e cila është një firmë me renome të lartë në Malin e Zi. Ky është një projekt ideor, janë të parapame edhe marina me 147 lidhje, kështu që kesh një gjë e cila kishte me shtyt turizmin e Ulqinit dhe na kërkojmë investitorë dhe apelloj që çdo njeri, çdo investitor i cili është interesuar për këtë kompleks janë dyert të cilën të komunës së Ulqinit, por edhe të qeverisë së Malit të Zi. Prezantimin me të detajuar të projektit në fjalë për të pranishmit e bëri arkitekti i qytetit Aleksandr Dabović. Kompleksi turistik në Mavrian do të shtrihet në një sipërfaqe prej 41.39 hektarësh dhe 41.31 hektarë që do të përbënin pjesën bregdetare me marinën. Aty parashihet ndërtimi i hoteleve me 5 hyje, vila dhe objekte të tjerë me rreth 4.000 deri në 5.000 shtetër. Kryetari Nrekiq njofтой se shpejti do të presh grupin e investitorëve nga Katari dhe ky do të jetë një rast i mirë për të bërë dhe prezantimin e këtij projekti me vlerë të përgjithshme deri në 1 miliard euro. Mavriani dhe më herët ka qenë objekt interesimi, sidomos në vitin 2007, kur pushteti atëhershëm synonte që këtë lokalitet ta shndronte në deponi rajonale, por projekti hasi në rezistencën e opozitës së atëhershme në kuvendin e Ulqinit dhe deponia më pas u ndërtua në Mozhur. 10 vite më pas, në vitin 2017, Mavriani u vendos në planin hapësinor si lokalitet me interes të posaçëm për turizmin e Ulqinit, me çka u hap rruga për valorizimin e tij potencial.